nuk më pëlqeu as reagimi jot. Fakt. Okej, okay, atë realisht normalisht un thash ka kë diës. Faleminderit. Respekt. Gëzuar. Nëse erdhe. Mirë se çepa. Shpresoj të halë mirë të nosë. Valet. Për ideja. Nuk dele pak në shpital. Tashtë këtë përgjigje që bënë. Pa. Muj me thonë që unë kërkoj ndjes, realisht kërkoj ndjes ty edhe gocës tjede që erdhe, se s'po du me përme me ema. Gocëve në përgjësi dhe publikut. Ju kërkoj ndjes për atë lë reagimi që unë kisha.